Një gjallë të regojnë e kishë pas emnin Sad. Dhe shkon të dajallart e ti, bashk me motrën e ti hin. Dhe ki gjalli Sad e merë me veti, armën e gjuhetis. Dhe del gjuheti dhe thotë unë jam snajperist, precis, qëtë në qëllim së në rogë, e dhënohet, e dikur, jam si në shotës e gjishës, që pat një shotë e dashë gjishë, në përë në herë në kokë, në venë, thotë po të rëtë vetë, indi mësi kalëzohë gjishës, se në banë në zilë në përse, edhe mere e qëtë me një pru, edhe lipja e gjishë, po e lipë shotën, po para qitë edhe skush, sa dje kam shërë, Hindi motra vet po jamon sekreti. E ditën ditë papgjishi thot, hajde birë dojmë me dalë në gjëhedi. Gjishja thot, josën rrinë shtëpis e duhet mi bla ente shtëpis. Motra vet thot që ilon sati se më ka thonë iloj. Ka dhe kur kam thonë? Në veshë i thot, shota, kalzoj, të tamam, tamam iloj. Shkojnë edhe ki merë sa onët për iloj. Ditën ditë, babgjishi gjithashtu thot, po dalmi në pazar në treg. Thot gjisha, let njese dikusht në shtëpit, të ndimoj e përbun të shtëpit. Thot hindi që sa di re. Thot sëri, thot në vesh e cka, shota. Thot unë për ri, hëtë shkoni. Ditën ditë, tretën ditë, katërën ditë, edhe vun, Europë. I hindit bëhët sad. Një dit e merë kudzimin sad i dhe thot po i kalzoj se të bëhët bet. Bara njerë më rona, amo gjithmon nuk kërëbron. Pa ata shkon ullet kujza para gjish e thot oj gjish. Qatë shotën që e këta shumë, thot valla unë të kam bit. E gjishja e mere për që fon thot o e vladet s'kam. Thot gjishës t'kam pa prej tritarës kër e kem bit. Mirë po s'kam bon zot, shofë deri kur kje me metë në robe hindit, deri kur kje me pranu fajin, a unë të fali para se ti me lim, për çka këse të du. Dhe ne jemi robë të shejtonit, se erë që i porë mi godzimin me dalë në gjami shejtoni, shkon thot biznisi, ani, shkoti me to. Mërë janë terrorist më shëllë. Takë të një në rikëfers të mësë. Rapi gjamiës del. Serë mërë që hapë pajtimit. Thotë mo, tenderët, shkuq, s'ka më tender. Te prapë ropë, kur do të morë migocimin ne, që të dojmë shejtonit, bëllë mo. Njëherë me Allahun tonë për në reqënë, e Allahu aso gjelë të shpëton nga robërimi njëni qëtë. Dhe që zë robërojnë njërë njëni qëtë.